Jag bor med Borthot. Gloathot med Gloa, prapuet per martesan. Allahu i lartësuar, krijues i gjithësisë, kur krijoi njeriu në parë, krijoi Ademin dhe Havan. Pra nuk ka krijuar Havan dhe Havan, por Ademin dhe Havan. Zoti i gjithësisë ka caktuar që martesa të jetë mes mashkullit dhe femrës, dhe jo mes të njëjtës gjini. Allahu i lartësuar ka shkatruar një popull për shkak të vesit të tillë. Shikojë në Kur'an, kur flet Allahu i lartësuar për popullin e Lutit. Prandaj, njeriu duhet të rri sa më lart devijimit. Dhe t'i lutet Zotit gjithësisë, na ruaj ne dhe familjet tona, t'i ruaj fëmijët tanë prej ti devijimi, sepse është shkak për shkatrim. Është shkak për shkatrimin e shoqërisë dhe është shkak për ardhjën e dënimit prej të madhit Zot. Allahu na ruaj prej dënimit. Zoti na ruaj.